Edi Rama mos përdor emrin e Zotit. Mos përdor emrin e Skënderbeut. Mos përdor emrin e Ismail Qemalit. Mos përdor flamurin dhe hymnin kombëtar për të mbuluar vjedhjet e shpifrat Belinda Ballukut, vjedhjet e Edi Ramës, vjedhjet Erion Velish, vjedhjet e Gjiklurit, e Beqjas, Kokës, vjedhjet pra të ekipit të hajnave që i sollën Shqipërisë dhe Europë këtë vend 12 vite me radhë. Mos i përdor këta emra, se me asgjë nuk mbulon dot vjedhjet e tyre. Zotë e vëllu me kryse një nga sinkronet, ka shumë sinkronet, shumë tega i se nga Italia doktore, dhe thot Ramos që mos përmend Zotin, mos përmend Skënderbeun, mos përmend, sepse në fakt në fjallën e hapjes fushadës, si rrallë dhe njerë Rama në 2-3 të morë me historinë e shqiptarve, në fakt mua më përqenë nga pjesë, po, ma që unë jam studios vetë, por doktori Andalon, si arshëtonë këtë gjë? Para se të dalë aty për të mbyllur këtë pjesën e parë të bisedës që bëm edhe ku s'pata mundësi që të ndërhyja, unë nuk e kam të konfirmuar, nuk e din, ndoshta të tjerët e dini që më mirë se sa unë, po Zoti Lasivita është pajtuar edhe në Ukrajinave për të mbështetur një kandidat i cili në dijenin time është pro-rus apo jo. Dhe nuk besoj se aty është drejt për drejt mbështetje e Shteteve të Bashkuara që duhet iki ky apo duhet vi ai. Nuk mendoj që është kështu. Kjo i bie që Trumpi është duke mbështetur Rusin. Nuk mendoj që është kështu. Kështu është. Pra është kështu, ju e mendoni që është kështu? Besoj se po, se Trumpi është duke mbështetur edhe Berishën që është pro-rus edhe këtë kandidatin që është pro-rus. Ku është Trumpi këtu? Është Lasivitaja. Po këtë po them edhe unë. Kjo është logjika. Ju e barazoni Lasivitan me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qeverinë amerikane. Këtë jemi duke diskutuar në këtu, që duhet të ndajmë më një. Ai është një nga njerëzit më të parëndësishëm në Amerikë. Jo, mund të jetë i rëndësishëm në Amerikë. Jo, më i parëndësishëm në botë dhe në Amerikë dhe gjithani. Ai s'ka pas as i kontribut për zgjedhjen e Trumpit, është nga njerëzit më të aftë. Puna është një nga njerëzit i cili është pa shkollë, është kapte dosja 184 dhe 339 përgjime. Është një nga njerëzit i cili dosjeve se zgjidhni mirë me ato dosje se ai prokurori e dini atë historinë e prokurorit aty në dosje. Bashkëbujtës me Erion Velin, ky është Krist Lasivita. Zotri, kemi parasysh një gjë. Ka vujt me Samir Tahirin, me Erion Velin, janë shok burgu me Aiçi Republikën e Shqipërisë votohet për zgjedhjet parlamentare në Shqipëri. Me gjysmën e njerëzve në burg. Pra i keni krejt njerëzit në burg. Sepse pavarësisht faktit, nëse është Berisha, nëse është Rama, nëse është Partia Socialiste, nëse është Partia Demokratike apo kurdo tjetër, populli shqiptar dihet është i pozicionuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës pro tyre, sepse Shtetet e Bashkuara kanë treguar në histori, se sa të rëndësishme kanë qenë për ne. Pra nuk ka të bëj fakti se çfarë përfaqësojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës në raport me ne. Po flasim për zgjedhjet e 11 majit. Në zgjedhjet e 11 majit votohet Berisha, Rama, tjetri, Partia Socialiste, Partia Demokratike. Jemi ne këtu që dalim në fushat dhe i kemi në 11 maj ato zgjedhje. Po pra ta largojmë këtë, po ashtu ti them që ti i bën punën e vetëm si kanalë dhe të tjerë. Nëse nuk e doni, po i themi të largohet. Por nes na prish fare si me të si patën do t'ju mundim gjithsesi. Nuk na prish në një gjë. Po mos e fryni kaq shumë sikur prezenca ajo është pesha e tij më vjen keq. Ajo është pesha reale e tij. Biles po thuhet shumë pak. Prezenca e tij është mbështetja që ju jep Shqipëri, ta them me sinqeritetin më të madh. Unë nuk e kam besuar që ai do vitë në Shqipëri. Majstra një fund politik. Ai është ky. Për këtë është Latifi. Po mirë pra për mua. Ore, okej, se edhe Trumpi është autoritar dhe turpi qytetërimit për këta. Trumpi është turpi qytetërimit për ju, apo jo? Po është presidenti i Amerikës. Ky është problemi, bro. Çfarë bëjmë ne tani? Edhe fitoi se votun amerikanët. Dhe kur ti je presidenti i Amerikës, je presidenti i botës. Kur sam të shprehje. Po pra është turpi qytetërimit. Qartë, kur sam të shprehje. Edhe rrezik ç'a do ndodh me botën tani që ka fituar Trumpi, o zoti i madh, duhet ikim nga kjo botë. Qartë, kur kemi thënë këtë shprehje, ai mori pushtetin. Po. Dhe pastaj u bë partneri i
kur kemi thënë, se ke thonë ti, jo. Ti s'ke lidhje. Ti më the pra ti që ke thënë, Po pra ti s'ke lidhje. A, mbështet Ramën ti në atë që ka A thonë. diskutimër mbështet. Po në rregull, harrova. A diskutimër. Po, je bashkë. Sepse Rama lëshoi shprehjen dhe pastaj e bëri partner. Po. Dhe 4 vjet që Trumpi ishte në pushtet, me shpresën që tashmë ju E diti se ç'a ndodhi me Departamentin Amerikan Shtetit? A s'ndodhi, u bë partnerë burr. Po pra ishte pjesa, ishte Sorosi. Tani do pastrohet shtëpia, po pastrohet. E ke pa ç'a ka ndodhur me USAID-in edhe me fondet e tjera, se si i kanë ndodhur për fondet. Në dirigimin e Trumpit këtu solli. E ke pa se ku kanë shku parat e amerikanëve? Kanë shku për LGBT-n? Për LGBT-n, solli Jurikimi. Po pra ka shku për ato. Jurikimi ishte ambasador e Trumpit. Do pastrohet shtëpia për atë, e kupton? E ka thënë Armikun e kemi mrena. Ai presidenti, patjetër. Tha ka dy gjini, pse të vje keq ti që tha ka dy gjini, mashkull dhe femër? Më kryesori. Pse të vje keq për këtë? Më kryesori. Se Eduard Rokitë, ja po është autoritarist kur shpallë në Shqipëri, di cili ishte në Shqipëri. Armenti do dili me Eduard Rokitë parë. Kjo është dhe këtë Shqipëri do të mbajnë përgjegjësi. Në Amerikë dhe në Shqipëri. Do të mbajnë përgjegjësi për këtë punë sepse është thyrë rënd. Në Shqipëri tha ky, së bashku me këtë tjetër, se janë dy atje, është. Çfarë thotë? Tha në Shqipëri është shkatruar familja, tha. Po. E vërtet. Po ja thoni është që drejta saj po shkohet. Jo po shkohet zotni. Po në Shqipëri qeliza më shëndetshme dhe nuk i drejt të vendosë popullit shqiptar. Dhe këtë do të jeni. Ju që tregoni që u kanë luftuar për familjen, ti më tregon familjen. Çka ke thoni për familjen? Kujt po i thoni vetë çka ke thoni për familjen ti personalisht? Ke ngrit në kaos ti për familjen, e ke mbrojtur në televizion. Kur familja jonë është qelizë. Kush është familja jote? Se është gjenet familja në Shqipëri. Prindi 1, prindi 2. Apo do çiftet që martohen te Bashkia e Tiranës. Pse nuk thej gjoti për Bashkinë e Tiranës? Ata dy zonja që hynë të Bashkia e Tiranës që u martun. Pse s'dole me fol ti? Nuk ka problem. Ti pra ti pse s'dole me fol ti? Ti edhe këta këtu që janë në studio. Ti pse s'dole me fol? Për ata që u martun të Bashkia e Tiranës, kena i koment. Dhe për të krenojmë për familjen shqiptare një kërnuar historikisë. U martun të Bashkia e Tiranës, kena i gjë për tonë për ata. Dhe po për ata kena i gjë për tonë. Dëgjoni Trump. Kena i gjë për tonë për Arion Delin që martoi dy njerëz të Bashkia e Tiranës, dy gra. Fare nuk ekziston. Kishe mbrojtur familjen, kishe dalë për kërsta dita. Mbrojti familjen. Nuk jeni lartë shumë. Mbrojti Rednja zonjë në studion që nuk po lini flisë. S'doli me foli gjë. Ka do turpe në Shqipëri, prindi 1, prindi 2, s'ka dalë njërë me financurës. Ka prindi 1, prindi 2 në Shqipëri dhe mos e qonim. Nuk ka prindi 1, prindi 2. Po ligji për surrogaci, po birësimet e fëmijëve të martesës njëjtës gjini, nuk ka, janë aty pra. Ju ne i keni sjell, nuk i prum neve. Ju ne i keni sjell në diskutime. Ju ne i keni sjell në diskutime. Doni me i bë ligj, por nuk ju lam ne. Diskuton të gjithë bota më zotë, ju ne i keni sjell. Ju lam ne për me i bë ligj, se kemi bë betejë. Koalicioni këto jetës dhe familjes në akil pejorative se janë njerëz ata që kanë ata të drejtat e tyre. Kanë ndalu këto. Po i ofendoni, janë njerëz. Ne si ofendojmë fare, por ne nuk i ofendojmë fare, ata majnë vendin e vet, po jo me puna ke familja, apo s'ka të martuar bashkia. Zoti Pollumbi, lutem. Ora, një vit po jo po s'foli askush. Ku nuk martuan bashkia, s'foli askush nga ju. Shurt me mes të dy. Ora, kush e dëgjoi, mos kemë. Jo, ta dëgjojnë pra. Se dëgjuan mbrojt familjen, çfarë familje ka mbrojtë? Ora, të lutem. Kemi bë betejën për familjen. Okej. Puna është se beteja duhen edhe në mënyrë politike, edhe në mënyrë politike, ju keni sjellë me familjen tënde. Nëse ke familje politike, ju i sollët ke bërë betejën për familjen. Jo, si keni bërë. Vetë deputet. Një minutë, Kalaja, të lutem. Tani, kemi ligj ne apo s'kemi ligj për këto që thot Kalaja? Jo, s'kemi ligj. Kemi prindi 1, prindi 2? Por kemi një agjend. Prindi 1 dhe prindi 2 është shpërndar në diskutime zyrtare publike si agjend për ta përdorur. Nuk është se ka munguar Alloni s'ka të drejtë. Tani po flasim në nivel politik. Është tjetër gjë të diskutosh, sepse ishin çështje. Një minutë më NGO-të është gjë tjetër. E ka bërë shkurt parlamentit. E ka bërë shteti. Shteti shqiptar. Një sekond. Shtet qeveria e Tiranës. Një sekond. Nëse të vjen. Një sekond. Nëse të vjen. Do flas. Ja dy inxhiniera, të dyja. Apo një kërkesë për ta diskutuar nga USAID-i apo nga dikush tjetër, si do thua, unë po e diskutoj. Nuk e kemi bërë ligj, nuk kemi qenë dakord, nuk e kemi shndruar në ligj, nuk e kemi shndruar në ligj, nuk e kemi votuar në parlament, nuk ka në Shqipëri gjë të tillë. Zoti Meçi ka drejtë, flasësh për familjen në Shqipëri që këtu familja është bazë e shoqërisë. Po kur doli bazë kur fitoi Trumpi? Sa ka fituar
Koalicia juaj ka dhënë shumë sinjale. Sigur të ndryshoj politikën Trumpi. Ose Shtetet Bashkuara të Amerikës të vendosin të bëjë gjë tjetër. Unë personalisht, në rast se Trumpi është kundër familjes, unë jam kundër. Po jo më është kundër familjes as kush. Unë politika më për më mbrojt familjen time para. Kundër familjes as kush zotëri. Jo, janë pra janë, ke agenda. Dhe janë të partia ju i fatkeqësisht. Ata njerëz janë të partia ju. Dhe ju ne keni sjellë tavolinë. Edhe te partia ju ja për disa të drejta disa njerëz. Jam gjithta eksponentët sot janë. Këta sollën dhe ligjin e surrogacisë dhe ju e dini shumë mirë, ti e di shumë mirë. Dhe ne kemi bë betejë me atë, me Akil Panon dhe me njerëz tjerë që kemi shku dhe mi përplas nëpër ministrira. Koalicioni pro jetës dhe familjes. Tani duhet ta ndajmë. O jemi për familjen, o jemi për me martu njerëzit në bashkitë jetës së mi, o jemi për me birsu njerëz fëmijë vegjël nga çiftet homoseksuale. Lutem tani. Se janë prime time në televizionet kombëtare. Ligji në Shqipëri është ky. Agenda e majt i ka fut aty. Dhe unë se tani do dal kështu ndaj radikale të tjerë, nuk jam radikal fare. Unë jam secilit mbaj vendin e vet dhe ti përgjigjemi ligjit shqiptar. Mos na sillni ligje të tilla dhe ne nuk bëjmë betejë. Nëse konse më vjen që Trumpi prap 4 vjet në krye të shtetit. Pse nuk e ngriti këtë temë kur e donte kaq shumë familjen? A ka fajin Trumpi? Se nuk e luftoi Sorosin kur ishte atë. Trumpi urdhrin e parë ekzekutiv e bëri. Ka vetëm 2 gjini. Okej, sigur luftuat ju familjen ne këtu pas kemi qenë për familjen. Një shumë mirë tani. E keni kthy tani. Të lutem se, lutem. Jo, po nuk ka ndërmend të luftoj me 3. Jo, mos luftoj, nuk ka ndërmend. Herë se do të pasjell. Luftoj me drejtë e fjalës, sa edicion. Po. Tani ne flasim ose kryeministri flet për Latifin dhe Berisha na nxjerr në podium Lasivitën, sepse të dyja partitë nuk po ndërtojnë një agjendë elektorale mbi programe. Sepse pyetja juaj ishte mbi programet e partive dhe çfarë ofrojnë partitë në këtë zgjedhje. Në njërin anë dikush na flet për bufin dhe kënetën, tjetri na ka prodhuar miun që do ta kullufis bufi. Në një anë kemi teatrin e kukullave ku sjell Rama Bashën, Berishën dhe Lapajn bashkë, në një anë keni teatrin Trampis në krahun tjetër. Më thoni, zoti Plumbi, ju jeni vetmi zyrtari i PS-s këtu, se kur kryeministri ka fol për programin elektoral ti në këtë fushat përveç 29 marsit, kur në një video të montuar u shfaq programi. Edhe në çeljen e fushatës foli. Përveç se ka fol me një pasaportë Bashkimit Evropian në dorë. Foli në çeljen e fushatës, ju përmendi pagën mesatare, pagën minimale, foli për pensionet, foli se sa do të shkoj paga e mësuesit, se sa do të shkoj paga në administrat, të tëra foli. Dhe kjo është retorika që dominon fushatën sipas teje nuk është kjo. Ka bërë një prezantim të programit të vet prej 2 orë gjysmë të programit të Partisë Socialiste. 29 mars vetëm kjo ishte, ndërkohë që më shumë tund një pasaport BE sikur e ka ai në dorë, sikur në 13 maj. Sikur në 13 maj na ka thënë BE që o bëni Edi Ramën kryeministër, o nuk ju pranoj. Në anën tjetër ky tjetri ja uloni dhe le thot po edhe me Edi Ramën. Të lutem. Në anën tjetër, një sekond. Jam drejtuar në herë është ky ja uloni. Të lutem. Do të thonë ky ja uloni. Kryetari i partisë tënde. Mirë pra. Dhe drejtuesi i koalicionit tënd. Po pra, ajo është del edhe thot, po duhet ti bie shkurt me ju që nuk lini të flas. Dakor, nëse mendoj që s'le flas, ty më le të flas, po jo më drejtua ashtu. S'ka sens. Po të lutem vetë kryetari mos u fir nga kryetari i partisë tënde, ç'është kjo? Jo nga kryetari, nga mënyra se si ti më drejtohesh mua. Kryetari ja uloni. Po jo pra, ashtu, jo, thuaj tamam, domethënë s'ka lidhje. Zoti Berisha në anën tjetër thot, unë thot nuk ndjes nuk është qëllim të të fyej nëse u fyeve nga kryetari i partisë është problemi yt. Okej, do vazhdosh tani do merresh me mua apo do vazhdosh me argumente? Kryetari i partisë tani sillu mirë sepse unë nuk kam fyer në herë, kaq di më thon. Dakor, tërhiqem unë. Kryetari i partisë tënde ulon thot, unë do vendos taksat më të ulta në Europë dhe në botë, nga ana tjetër do dyfishoj pagat dhe pensionet. Një retorik që nuk ka logjikë ekonomike. Pra të dyja partitë kanë një program për thënë që kemi një program në letër, po ta kërkosha e keni, ndërkohë që fushata është e bazuar mbi një metaforë e cila nuk respekton qytetarin e arsyeshëm. Kush e do përgjigjen tani? Nuk dua nga asnjëri përgjigje. Ke retorike. Jo, nuk kam retorike, kam konstatim timin si një votuese potenciale që nuk shoh program nga asnjë parti. Atëherë këtu dalim në fushën e betejës politike. Larg atyre gjërave këta. Po. Kemi një parti socialiste të majtë dhe një parti demokratike mbështetet nga republikanët të djathtë. Dhe thot, do ul taksat për biznesin, për oligarkët, për të gjithë. Kjo është politika e djathtë. Deri këtu jemi okej, po kur pasaj fillon edhe delke politika e majtë dhe thot do rris këto, do rris ato, këto nuk puqet të dyja bashkë. O do ullësh taksat për biznesin, sepse je i djathtë dhe mbështet biznesin, mbështet oligarkët, mbështet kompanitë e mëdha, mbështet këtë, ose je i majtë dhe investon tek paga, tek pensionet, tek shërbimi social, tek shëndetësia, tek kjo, tek ajo. Dhe merr ca taksa më shumë nga biznesi. Këtu ndajemi me Partinë Demokratike. Ne kemi taksat larta për biznesin,
biznesin, taksat zero për biznesin e vogël, dhe kjo është e qartë, dhe me ato taksa që mbledhin, i rishpërndajmë në formën e rritjes pagave për mësuesit, të rritjes pagave për infermierët, të rritjes pagave për mjekët, të rritjes pagave për policët, të rritjes pagave për ushtarakët. Në këtë mënyrë besojmë që mbështesim shtresat më në nevojë dhe ata që kanë më shumë. Kjo është politika e majtë. Në rast se të djathës do të ulim taksat për kompanitë të mëdha për biznesin. Tash kjo ulje e taksave nuk puqet me rritjen e pagave. Mece 1 minutë dhe Auloni 1 minutë, se s'ka më, do ta mbyll. Atëherë. 1 minutë ama, do ta mbaj kohën kështu me. Rama nuk ka program, se Rama ka kontinuitet. 12 vjet e ka ndërtuar skemën e vet. I thot popullit, unë 12 vjet kam qeverisur, do vazhdoj të qeveris në të njëjtin format me të njëjtën mënyrë. Ka objektivat e veta që janë këto që po dalin. Prandaj, sëse zgjuar Lacivita, aty e goditi. Ka 12 vjet që dështon programin. Pra, po fot antitezën e kësaj i thua ti. I zgjuar... Se na e morët atë Lacivit dhe na e bët su si bufi. Një minutë, që të thuash 12 vjetë shkatruar familja shqiptare nuk është zgjuar si. Nuk kanë si. Lacivitaja e tha. A i godet, pa i godet. Që të thuash 12 Fushata i da i që dhe thot. Më thot 12 vjetë e të sove e lartë më lartë Shqiprinë. Një dhe njerë. A i godet të 12 vjeçare. Qartë, është drejt e ti të thotë është tep shkjegës në shënjesër si strategjist. Ka një tep. Kam si kompliment më bu se edhe unë e marrë me strategji elektorale. Është drejt e ti të thotë gjë tillë. Më pyete programet elektorale. Thash, Rama nuk ka program elektoral. Sepse është në kontinuitet. Unë kështu kam qeverisur, kështu do vazhdoj qeveris. Kam dhe këto objektiva. Kam pasaportë europiane. Është objektiv ky. Nuk është program. Është objektiv. I cili ka vënë vetë detyrë dhe thotë qytetar shqiptar. Unë do spjeg këtu. Tani vin kram tjetër. Ai i cili do të paraqitet para popullit, do të paraqitet programet e tij, se ja njeh populli. Dhe Shqipëria madhështore ka të rinjve do t'i paguaj të gjitha. Po nëse ja thot vetë ai, thot Oloni çka. Për pritet e mund tani se thua antitezën nëse ke. Atëherë antiteza kush është? Që thua Shqipëria madhështore do thotë do të kesh projekt zhvillimi. Dhe kur i them, më thuaj projekt e zhvillimit do zotni. Mos më thuaj sa do ulësh taksat ti, sepse me drejt goca sa po tha tani, ul taksat dhe shto këtë shpërblimin. Nuk ka logjikë ekonomike. Ti do thuash... Nuk kam kohë, vje keq. Zotri, përderisa vjen për një Shqipëri madhështore, e cila nga Shqipëri madhështore, po të shikosh fjalimet, tash nuk jam në Shqipëri madhështore, por ta bëjmë Shqipërinë të jetueshme. Të jetueshme. Jam shumë dakord. Nuk kam kohë. 60 sekonda. Rama shkatroi, Berisha ta bëjë të jetueshme. Dhe 3 muajt e parë, Rama është e vërtet që ka një projekt. Po, ka një projekt për të shpopullu Shqipërinë. Pasaporta europiane është një mjet për të thënë shqiptarëve që janë këtu brenda, largoni, mos t'ju shoh më, ikni nga Shqipëria. Tani do ju marr vetëm qarkun e Durrësit çka ka ndodhur. Sipas censusit të Edi Ramës, i cili e kishte parashikuar nga Lezhë që në Shqipëri jetojnë 2 milionë gjysmë banor, thuhet, në Durrës janë 15% më pak njerëz, në Cudhi, Malsinë e Kryes 47% më pak, në Bupsh 26.5%, në Ishëm 26%, në Gjipalaj, kujdes dhe në Nikël 21%. Kjo është pasaporta e Edi Ramës, mbyllje e shkollave, rrënim dhe ata banor që janë sot se po na ndjekën na çojnë mesazhe, në Krujë dhe në Fushkruj rrin sot jashtë, janë ndërtuar shtëpitë e Tërmetit, është e vërtetë, por nuk i keni dhënë çelçat. Kur do jepni çelçat e apartamenteve? Janë jashtë sot e kësaj dite. Vetëm një fjalë se do ta bëj. Një përgjigje, a keni për këtë? Po presim që zoti Berisha të... Oke, do merrni me Berishën. Të japi okej. Do merrni me Berishën, rregull. Unë nuk besoj që kjo është përgjigje. Njerëzit po ju presin, kanë 2 vjet që paguajnë bonusin e qeras me parat e veta dhe janë jashtë. Pse nuk i marrin shtëpitë? Përballimi që i kemi bërë situatës së tërmetit nga kjo qeveri është nga më të mirë të mundshëm. Faleminderit zoti Kalaja, faleminderit. Mund kemi akoma në një çështje të pasgjidhur. Faleminderit zoti Palumbi. Gjithë ato shtëpi. Kjo është përgjigje Gjezegada dhe Personi. Nga Ula Zuzej, na do të marrë shtëpitë e tyre. Ku janë këto shtëpi? Se mund të jetë